më duhet të rimarë fuqin e Pokemonit legendar dhe ta dërgoj për Serena të mjet. Çdo gjë e bukur duhet të qëndroj kështu për gjithmonë. Rinia mund të jetë e bukur, por nuk është gjithçka në këtë jetë. Çdo gjë ndryshon. Unë do ta bëja këtë botë të pandryshueshme dhe të përtejshme. Kjo botë përfundimisht do të arrijë në pikën pa kthim. Pokemonët nuk do të ekzistojnë më. Edhe më ndodh, por kjo nuk do të thotë se është e vërtetë. Kalosi është i bukur për tani. Nuk e duroj dot faktin që bota të bëhet edhe më shëmtuar. Në fakt, unë nuk pres që ju do të më kuptoni ndonjëherë se si u ndihem tani. Qëllimi fillestar i kësaj pajisje ishte të jepte jetë, jo të merrte jetë. Nuk kam mbetur shumë energji, por kam mjaftueshë mundësi për ta përdorur një herë. Unë do t'ju jap juve jetën e përtejshme. Unë do t'ju jap dhimin e pritjes së pafundme që më në fund të ndërtohet një botë vërtet e bukur. Le të jetojmë për gjithmonë! Të gjithë në rajonin e Kalosit janë të tronditur nga lajmet e fundit. Kështu që sot, do të doja të ndaja një moment me Lisandër nga një kohë tjetër. Trajnerët e Pokemonëve, dëgjoni mirë. E ardhmja nuk është e vendosur. Nuk mund të jesh i sigur se çdo ditë do të jetë si ajo më parshmja. Ju keni potencialin që ta ndryshoni botën, ndihmoni për të ndërtuar një të njerëzër me më të ndryshme. Lam të mirë.